Policia ka proceduar 9 persona për aktet e dhunës gjatë ndeshjes së futbollit Tirana Partizani, zhvilluar ditën e djeshme në stadiumin Selman Stërmasi. Ndërta, një i arrestuar, 6 të proceduar në gjendje të lirë dhe 2 të shpallur në kërkim. Një ditë pas dhunës së derbit kryeqytetas mes Tiranës dhe Partizanit, policia ka proceduar penalisht 9 persona. Nga këta, një është arrestuar, 6 janë proceduar në gjendje të lirë dhe 2 janë shpallur në kërkim. Personat janë proceduar për akte të dhunës gjatë ndeshjes së futbollit Tirana Partizani zhvilluar ditën e djeshme në stadiumin Selman Stërmasi. Policia thotë se në pranga u vu një 21-vjeçar, Elton Bande, për veprën penale, prishja e qetësisë publike, plagosja e lehtë me dashje dhe largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit. Ky shtetas, gjatë zhvillimit të ndeshjes së futbollit Tirana Partizani, ka prishur rendin dhe qetësinë publike dhe është konfliktuar me tifozët e Partizanit. Nga verifikimet e bëra, ky shtetas rezulton në masë sigurie arrest shtëpie, të cilën e kishte thyer duke dalë nga banesa, thuhet në njoftimin e policisë. Janë proceduar penalisht në gjendje të lirë për mosbindje ndaj urdhrit të punonjësve të policisë, shkelje e rregullave mbi lëndën plaste dhe radioaktive, shtetasit me iniciale MM 22 vjeç banues në Tiranë, AM 19 vjeç banues në Tiranë, THB 25 vjeç banues në Tiranë, BL 46 vjeç banues në Tiranë, GQ 28 vjeç banues në Tiranë, EB 29 vjeç banues në Tiranë. Këta shtetas gjatë zhvillimit të ndeshjes së futbollit Tirana Partizani kanë hedhur në fushë lëndë piroteknike. Gjithashtu, janë shpallur në kërkim dhe dy shtetas për veprat penale për mosbindje ndaj urdhrit të punonjësve të policisë, shkelja e rregullave mbi lëndët plastëse dhe radioaktive, dëmtime të tjera me dashje, prishja e qetësisë publike, të cilët gjatë zhvillimit të ndeshjes janë konfliktuar me tifozët e Partizanit. Gjithashtu dyshohet se këta dy shtetas gjatë natës, përballë tribunës ku ishin ulur, kishin hapur tre gropa, të cilët i kishin mbushur me një sasi lëndë piroteknike me mekanizëm mendezi elektrike. Materialet proceduriale u referuan për veprime të mëtejshme prokurisë rrethit gjyqësor Tiranë.